Gojneve. Mirë sotri Musa, kemi këtu edhe Pak Ilirinën e cila kemi një prej grave të cilat veç është konvertuar edhe duhet me ditë se është kjo të cilin për e pisetën të ashtë një propagand të Iliriada e, jo, Ilirida, absolut, veç është absolut nuk është propagand për i tër kombi shqiptar është në kombi 80% i kombi shqiptar është në kombi është propagand na nuk jemi kra na nuk jemi kra që të lutem më ndëgjo banu qytetar me edukat të lutëm banu qytetar me edukat nuk është propagand jemi duke u kthyr rënjve tona 80% e kombit është në komb propagand nuk është jemi tu kthyt e rënjët tona rënjët tona janë të 2000 vjetë. 2000 vjet. Edhe mos bëni propagandë se nuk është kundër juve, edhe nuk jemi na serbisht, po jemi tamam shqiptar. Ju jeni mohus të kombi shqiptar. Ju jeni mohus të kombi shqiptar. As shkoll, as Miloshi nuk na ka mohus i kombi. Ka thënë në Kosovë janë 95% shqiptar. Ju na keni mohu prej që u shlirum, ju keni thënë. Në Kosovë janë 95% musliman. Që nuk ekziston, nuk ekziston. Edhe s'keni me ekzistue, edhe nuk keni me ekzistue, po janë shqiptar, 95% janë shqiptar. Ju jeni mohus të kombit, për atë jemi konvertu, për atë jemi të shku rrugës, për mu konvertue, për me vënd pasqyr Evropës edhe Vatikanit, që kush jemi, kush jemi? Se e keni ju e keni dhënë pasqyrën vetëm si palestinez. Vetëm si palestinez pasqyra juaj është brenda edhe jashtë Evropës. Asgjë më shumë. Mundesh me folë sa të dush, mundesh me na etiketu sa të dush. Na jemi të kthyer rrugës tonë, rënve tona. Jemi jo individ, nuk jemi të konvertu si individ. Po, miliona shqiptar jenë të konvertu. Miliona shqiptar jenë atë konvertu. Dikush publike, dikush sekrete. Grupe, familjare, mbrenda edhe jashtë. Qka të do një foni, ju propaganda boni, i bom ka gjamia, këtu e ndërtu në gjamin, me leje, propagandat i boni ju, edhe shkoni i ndërtu një gjamia afër shkollës, more, tur për ti, qfa qitetari jeti, kur ma mohon kombin tem, kombi shqiptar për mohoni, nuk jena musliman, jemi shqiptar, një herë dhe përgjithmon, ju dhe shte, kërrej duhet me ditë, Kërejt duhet me di që jemi shqiptar. Musliman, këto nuk ka musliman. Vesh shqiptar. Ja, musliman janë 95%. Nuk është e vërtet. Ata janë në kokën e juj. Në kokën e juj mesjetare dhe shprazur. Shprazur. Po e diskutojmë shto. Zotri Mula. Pjesën dërmu se kjo nuk është logike edhe nuk është as pak reale edhe në tërë. Mune vesh ta dëgjojmë pak të një rëfim të shkurtër edhe pastaj e vazhdojmë diskutimin. Ves dështë me dëgju, e përmendë në paraprakisht, pra ka qenë njëra ndër personat që është pjera edhe të me 28 nëntorë. Cila ka qenë arsyja pëse zëtë 28 nëntorin pikrisht dhe që ka ndodhë konkretisht e ndërruar? 28 nëntori është datë historike e mbarë kombi shqiptarë. Edhe të gjitha të pakëzorit që dojnë sincerisht me u këthy rënjëve të veta edhe e kanë zëtë përzgjith 28 nëntorin. 28 nëntorin ju me bë propagandë, si thot ke. Por neve...